Lënda doktore, cila e ka shkaktuar këtë gjendje, është kuptuar dot? Pra ju e kuptoni dot nga eksperienca juaj në në toksikologji? Nuk arritën dot të thjesht neve kemi bërë mjekimin simptomatik. Po, barmiu nuk se... U tha pak për barmiu. Nuk e di, të paktën nga ajo që është njoftuar. Varianti i barit miu bie, domethënë, sepse ai nuk jep, domethënë, këto simptoma, këto shqetësime. Ato ishin shqetësimet shqetësimet rrugës si vetë frymëmarrjes me acarime, me gjëra që nuk jep bari miu. Bari miu jep simptomat të rënda dhe simptomat të tjera. Po çfarë mund të shkaktoj për afër të paktën nga puna juaj si mjek toksikolog? Shija të kësaj natyre, çfarë i shkakton? Një lloj lënde e cila digjet, një lloj lënde me cilën ata kanë qenë duke punuar, ajri i intoksikuar, pra në kuptimin që me çfarë mund të jenë përballur këta punonjës që mund të kesh shkaktuar këtë gjendje, edhe nëse nuk na jepni konkretisht emrin e lëndës përkatëse. Po, me thënë të drejtën, unë vetë gjatë pyetje dhe gjatë vëzhgimit dhe gjatë vizita që ju bërë së mërë, dhe ka konsultat që bëra me inspektorët që shkuan, do më thënë, në vëndin e njarjes, nuk konstatuan do një gjë, nuk ashtu do më thënë, nuk konstatuan do një gjë vetë me fjetë. Plus edhe me mjekun e kompanisë që është mjek i smundjeve profesionale, dhe toksikolog që ka qenë para merës në pension, edhe ai nuk kishte ndonjë asu, nuk kishte gjetur ndonjë burim atje.